Imam Aliu, paqja qoft mbi të, ka thënë: Në botën ku sundon virtyti, nuk është mirë të ushqehen mendime të këqija për dikë që s'ka bërë keq kurrë, po kur botën dhe njerëzit i sundon vesi, mendimi i mirë për dikë mund të sjellë rreziqe, prandaj duhet ruajtur prej tij.